Pra ata po thonë, do të bëjmë demokraci, bëni zgjedhje, nëse të fitoj, letërja i prapë. Pra le të bëjmë një garë, me të gjithë problemet që kanë pasur garat, po gara nuk mund të kthehet tani që të kemi mbretë dramën me zonën Shqipërinë. Nuk mund ta pranojnë ata këtë gjë. E kam parë që opozita deri tani, me gjithë hallet e veta që ka, ka faktuar disa të vërteta, është shqetësuar, pastaj kanë ngelur që dalin protesta me hujë. Ka thënë 1 2 3 4, ky shfrytëzon situatën teknike politike që ai parlament që është. Dhe bën ndryshime kushtetuese që nuk janë reale, nuk përfaqësojnë pjesën tjetër të shoqërisë, sepse edhe ai pjesë deputetësh, deputetësh që janë në parlament, janë votuar nga elektorati i PD-s. Edhe LSI-s, po. Pra është elektorati nuk ka dashur këto. Ta ti tani të hym në çështën teknike respondencë të. Jo, mos e dim. Pra ka një aksident që ata janë, le të rrin. Por nuk mund të ndryshojnë kushtetutën sepse do provojë krizë de facto. Sepse do lësh një pjesë të madhe të shoqërisë shqiptare, votuese shqiptare jashtë loje dhe do bësh një truk që nesër dhe ata e kanë parë këtë gjë dhe i kanë dhënë mesazh zotërisë. Nëse bën lëvizje të tilla, do ta paguash. Po paguje kosto, bie mbi shoqërinë, bie mbi ne. Mbi qytetarët. Sepse ne në fund fundit në teorinë demokratike, në teorinë politike ne i zgjidhim ata. Për të hequr kostot nga vendi Hashim Thaçi ditën e dieshme dhe Adol Heqen, presidenti i Kosovës aktualisht gjendet në Hag bashkë me tre zyrtarë të tjerë. Ndalemi pak këtu, nuk ishte e papritur. Unë mendoj, me që më do hy direkte në temë, me që më the, unë mendoj që Kosova, një shtet i vogël me shumë probleme, në nivelin demokratik është më i lartë se Shqipëria. Ka histori me prejardhje nga vjen Shqipëria. Ka zgjedhje të pakontestuara, pavarësisht se ka zgjedhje shumë shpesh. Është një shtet. Ka qeveri të paqëndrueshme, por ka zgjedhje të pakontestuara. Është më mirë, ne të kemi le të kemi zgjedhje, nuk bëjmë zgjedhje. Ne e kemi se nuk e lë dot, se kam shqetësim absurd, pra nuk e kuptoj dot as vet. Si mundet të hym në zgjedhje? Edhe në Zimbabwe të ishim me shefin e shtabit të partisë madhe që është në pushtet, i cili ka dalë në përgjim thotë tërmet. Nuk ka vend normal që mund të rishim në politik, mos them dike penale. Nuk tash do negociosh prapë me atë. Ai është dëgjuar dhe nuk e mohon dot vet. Pra po diskutoj në parim, jo me individin. Tash e ka kapur atë, ai të ka vjedhur shtëpinë dhe ti thua diçka, do diskutojmë edhe një herë për rrethimin e shtëpisë. Pra bjell sepse politika është koncept logjik, edhe drejtësia gjithçka. Nuk është më logjikshme. Është qartë. Mbaroj, kthehemi te Kosova. Shkojmë te Kosova, sepse situata është e rëndë. Kthehemi prapë sepse fatkeqësisht vetëm në popullin ton rëndohet situata. Rëndohet sepse duke qenë shumë folklorik dhe shumë sipërfaqësor, harrojmë që jeta një shoqërie përbëhet nga institucione, nga shtetformimi, nga gjëra, nga dëshira e mirë për të bërë diçka, edhe në botën e qytetëruar ka korrupsione, ka filma, ka gjëra, po këto mbeten disa përqindje të vogla. Nuk mund të vesh krye hajdutër ose krye njerëz në nuk është tipar, ti vesh në të parën e vendit. Dhe ky është problemi shqiptar. Tani goditja e Kosovës, për mua Kosova pati një suport të madh botëror nga Amerika, vendet e fuqishme të botës. Arriti fatkesisht ishte vendi ndër më të korruptuarit. Pra ata që bën luftat bën shtëpia, pallate etj etj. Pse peth zgjasta do dalë te tema? Sepse nuk është furtzuar ndërtoni një shtet të fortë. Po u dashuruan të gjithë u përmalluan vetëm kush ishte më i pushtetshëm. Dhe tani ne për të qenë pushtetshëm ne Ballkanas. Jo, po ne Ballkanas është Ballkani është Serbia, Kroacia, Kroacia është në Europë, Ballkani është Kroacia, nuk kanë ai me në mentalitet në ndryshim shumë të madh. Serbia vazhdon të jetë një vend me shumë probleme, por brenda është vend demokratik, shumë herë më shumë se Shqipëria e Kosovës bashkë. Pra, vendi më i çuditshëm në këtë Ballkan është Shqipëria dhe shqiptarët. Për fatin e keq tyre, jo populli, pa ata që i drejtojnë këta. Dhe them, pranuar një gjykat speciale ka mendime dhe ka zëra me të drejtë që thonë që ishin të detyruar, por kam përshtypjen që e pranuan dhe vetë zotëria në fjalë që është në hall. Ka ndodhur ndonjëherë që ndërkombëtarët të sjellin një marrëveshje, një ligje, diçka, të ta vënë përpara të thonë firmose dhe ne mos ta firmose. Të gjitha, sidomos po flas për zotin Thaçi, i cili është në hall, kjo është një fatkeqësi. E kam miratuar për gjë që, më falni për fjalën, do ta hajnë shokët e tij, do të shpëtoi ai. Pse? Kam perceptim, sepse negociatat ato bën. Nuk ka lider shqiptar që mund të përmiratoj diçka dhe në fund të haj vetë. Pra, kjo gjë e keqe, për t'ju bërë gropën të tjerëve, në fund të ranë vetë në gropë, nuk duhet pranuar kjo gjukatë, pak të në disa pika, letë pranuar e si gjukatë. Një gjukatë që gjukon vetëm një etni, nuk plotëson kushtet e qenë gjukatë, dhe mund të them pa frikë që mund të jetë rast unik në botë. Është rast sepse unik në botë. Janë dhoma speciale vetëm për Kosovën, ndërkohë që Kosova ishte toka e sulmuar.
Po e pra këtë po them. Këtu pra, ka një lloj absurdi. Sepse e drejta është koncept filozofik. Tani pyeta është pse u ari deri këtu Aliza? Po ja këtë po them. Cilat janë synimet? Un po marr, un po shkoj deri këtu ku kanë thaj këta njerëz, ta brenda vet, pastaj dalim tek të tjerë. Okej. Okay. Në moment që kjo që ka një gjykat në në botë, universi shumë i madh, vetëm po u testoka tek shqiptarët, të paktën parlamenti i Kosovës nuk do ta miratonte me atë superlativitet. Presidenti duhet të thoshte diçka. Le ta votonte të paktën ose ta abstenonte dhe thoshte për hir të interesave të kombit ose për hir të shumë gjërave, shqiptarët nuk mund të jenë një specie veçantë në tokë. Se janë popull si gjithë botë, janë njerëz si gjithë bota. Nuk mund ndërtohet një gjë kur të dy ku dy palë janë zënë, edhe shqiptarët dhe serbët, dhe ti do të gjykosh vetëm shqiptarët. Kjo është tendencioze. Ktu bien, pra thash, drejtësia është koncept filozofik, drejtësia bazohet tek qëllimi i mirë, pra të bësh të drejtë, të vësh drejtësi do thosh të bësh mirë. Në moment që ti dy vetë azien, gjykon vetëm njërin, nuk bën të drejtësi. Pra je një, bën një anësi. Dhe këtu ata nuk do të pranonin. Dhe kjo sulm, unë mendoj që me Dick Martin, me Kale Del Ponte, kjo që i për i bëhet Kosovës, është totalisht e papranushme. Sepse, kush do qoftë zotëria Thaçi, a ishë presidenti i Kosovës. Trajtimi ti në këtë mënyrë, pra trajtimi i të pari të një vëndit pavarë, marja, bastisja shpis, është një fyrje madhe ndaj institucioneve, ndaj një populli, ndaj një shoqërie, dhe mënyra se si. Sepse, të bëjmë një bilancë njërë, aty ka disa akuza, që transportin një kanë... E ke lexuar këtë akuzën mbrëm, sepse është e gjatë, po më pjekë... Qikur shfaq kjo të shështja transplantit dhe trafikët të organeve, ne që dinim se si qenë kushtet e Shqipërisë, në atë kohë ishte një absurditet shumë i madh. Por ajo kam përshtyme që unë nuk jam mjek, po ajo nuk ndodh as në spitalet. Duhen shumë specializuara etj. Jo më kam edhe që se jo më në kuksin pa drita pa ujë të 98-99-s, që ne e dim shumë mirë se si ishte situata. Në spitalin e fundit që do shkoj e dramat presi atë shiritin nuk është mundësia për të bërë transplant organesh. Po jo më në përfshatrat e Burrelit e kuçën do bëj kjo gjë. Kjo është tendencioze, por ne e dim që në fillim kur u bë Kosova e pavarur, dhe edhe ata liderët e Kosovës e dinin që përballë do kishin një diplomaci botërore që ishte diplomacia ruse. Se nuk e pranonte. Kishte interesa tjera politike, gjeopolitike. Nuk e vunë në zjarr për këtë gjë, e lanë në të rrithë të lirshëm fare, e kishin në mendjen vetëm të pasuroheshin, të merrnin toka, makina, shëtitje, të bëshin herë ministër, kryeministër, zëvendësministër, dhe ky presion i rus ka çuar që bota të zgjidhë problemet, ka çuar që këta dhe mendoj që është ndikim rus, Beogradi, po e po bashkë me Rusin, që shqiptarët të gjenden në një moment pa pritur, pra pa bërë detyrat e viteve me radhë, dhe në fund thë, o si u gjenden këtu. Pra nuk i kanë bërë izmeti kësaj puni prej kohësh. Dhe, për mua njëherë, këto akuzat në këndvështimin tim nuk qëndrojnë. Pse nuk qëndrojnë? Ushtria shërimtare e Kosovës ishte një ushtri partizane. Pra, guerrile që lëviznin, se nuk ishte mundësi të ishte teknike, motorike, me artilleri, ishte një ushtri e vogël, pra ishte një ushtri çlirimtare e organizuar në kushte shumë të vështira. Përballë kishte një vend i cili bëri 3-4 luftra. Me e motorizuar, e filloi me Kroacinë, e filloi me Slovenin, e la me Slovenin, e filloi fuqishëm me Kroacinë, përfundoi në Bosnjë me një genocid të madh. Dhe më vonë shkoi në Kosovë për ta ilustruar dhe për të kuptuar kush është Serbia. Serbia arritu për 2 javë dhe në 3 javë të spastronte 825.000 shqiptar nga territori. Pra për 3 javë të heqësh 825.000 veta, do të thotë duhet kesh një aparat të madh ushtarak, makineri të organizuar që të arrish të trembësh 825.000 njerëz që të ikin. 2. Kanë qenë 20.000 policë dhe trupa dhe policë trupa ushtarake në dispozicion 114.000 trupa. Do thotë një ushtri totalisht e motorizuar, kurse motorizuar në koncept ushtarake është moderne, me tanke, me lëvizje, me blinda, me gjëra. Përpara disa njerëzve që armën e tyre kryesore kishin vetëm Kalashnikovin, pra. Po bëjmë një analizë ushtarake, sa kemi kulturë. Dhe le ta themi ndryshe, ishte një ushtri profesionale kundrejt djemve të një populli, sepse nuk ishte ushtri profesionale ajo që. Kjo ushtri mori edhe guximin dhe kurajon që hyri në luftë me një nga surfaqitë më të botës, NATO dhe Amerikë. Pra, aq shumë besonte te vetja vet, që ishte absurditet për atë, dhe fatmirësi për ne, por tani të gjykosh këto lëvizje sporadike ku njerëz ju kanë vrarë, janë bërë masakra në Kosovë, janë vrarë fëmijë, gra, nëna, familje dikujt. Dhe kjo lëvizje e organizuar spontanisht në një kohë shumë të shkurtër, duke marrë armë, duke gjetur vullnetarë që nuk kishin ushtarakë etj.
të dhësh të gjithë shtabin e kësaj lëvizje, ose njerëzit që ishin parsor në gjykim, kjo është totalisht e padrejtë dhe tendencioze. Dhe ti ndërtosh vetëm këtij populli një gjykatë që është unike, ku në këtë ish Jugosllavi kanë qenë të gjithë të përfshirë, bëhet si në Kroaci, bëhet si në Bosnjë, bëhet si në Serbi. Po nuk ka çetit për shqiptarët. Dhe unë mendoj që këtë tendencë, ata që ishin në parlament Kosovë, duhet ta ngritin. Sikur të ishte edhe me dhunë dhe me porosi nga jashtë, sepse shteti i Kosovës nga dhunë doli, ashtu formuar si shtet. Nuk mund të pranoj diçka atje se do sillë gjëra të tilla. Është shumë, është... Ali Zoti, në këtë rrugë ka kaluar Ramush Haradinaj, në këtë rrugë ka kaluar Fatmir Limaj, të dy janë të lirë sot, që flasim. Po nuk është, unë nuk e shikoj vetëm, okej, më pyesni. Jo, po ju pyes për çështjen e vërtet, ose për arsyen e vërtet të gjithë kësaj. Mund të dalin fare mirë të pa fajshëm dhe të kaloj gjithë shka, qoftë për Thaçin dhe për Jakup Krasniqin, Kadri Veselin, Recep Selimin. Tendenca cila është? A ka një arsye të vërtetë? Ju e kapët mirë, unë kam. Që mund të jetë zhbërja e klasës politike të të dalve nga lufta? Unë mendoj që më herët, vite më parë, kam dëgjuar analista përmendin një gjë të tillë. Shiko, unë e dëgjoj dhe kam dëgjuar në studio këtë gjë, po edhe unë jam te masë kritike për figurë, dhe unë paktën për sot e thashë që kam folur, kam shkruar që në, po kjo është tjetër gjë. Ne duhet të ndajmë në perceptimin tim çështjen tonë kombëtare dhe çështjen tonë politike të brendshme. Ne nuk duhet të kënaqemi nëse mund të ketë rival në Kosovë, në Shqipëri, që i ku thashë, jo. Sepse, ai nesër mund të marri pa fajsin. Kjo loj nisme të nëton të kriminalizoj një luft madhe shqiptarëve që është UÇK-ja. UÇK-ja, shqiptarët kanë bërë luft, nuk janë puthur atje. Dhe lufta është diçka fatkeqe për njerëzimin. Është dhunë, ku njerëzit vriten, ca i vrasi kusha më të fort, dhe shqiptarët kanë qenë të detyruar të vetë mbrohen. Nda një forcët madhe ushtarake. Normalisht aty ka çdime, mund të jenë akmar, mund të jenë bërë. Por, nuk mund të analizosh dhe të marrësh të gjithë kupolën dhe të thuash ta përfshirë në krime gjëra që nuk i vërteton dot dhe plus ti marrësh në vitin 2000 nga prokurori i përgjithshëm i Serbisë, kur Serbia shquhet dhe nuk mund të jetë tezë saj, mund të jetë tezë Rusisë, nuk e di këtë gjë. Për të prodhuar një propagandë që ta çojë këtë popull kanibal, që thonë që këta ushtarë të këtyre shqiptarëve bëjnë këto gjëra, marrin njerëz civil, marrin dhe ushtarë dhe ju heqin, se kjo është kanibale, kjo është horror, ju heqin, ku di unë, mëlçin, ato pjesë, ju heqin, pra duket horror. Duket tamam si një gjë e sajuar për t'ia kundërvën pamjeve të përdunimeve të tmerrshme të vrasjeve të serbëve, ishte vetëm një mënyrë. Kjo, pra edhe serbët thonë ata kanë bërë shumë krime gjëra, po s'kan bërë gjëra të tilla. Si s'kan bërë gjëra të tilla? Po flas nga po flas prandaj them që është tamam një gjë e sajuar për t'ia kundërvën kësaj, asaj që realisht serbët kanë bërë. Duhet kishte u hodh që të krijojë dhe në efektin publik ndërkombëtar, sepse Serbia kishte një ta traumatizon të pak. Tash ishte thjesht që kanë kanibal. Dhe si mund ta merrte këtë Kala Dempol, si mund ta merrte edhe këtë Dick Martin dhe me një zell të madh të thoshte ku janë. Pra nëse li fajson një lëvizje të madhe, të dhimshme të këtij populli që do të vetëm mbrohet, nxjerr argumentet. Pra, shqiptarët ishin luftë. Lufta e tillë është. Është një gjë, është pjesa më e errët e njerëzimit. Por njeriu ndonjëherë është i detyruar të mbrohet dhe shqiptarët ishin të detyruar të mbroheshin, sepse un kam qenë atë kohë, besoj edhe ju keni qenë në Shqipëri, që erdhën gjithë shqiptarët që ishin rrugëve, ishin të vrarë, familjet masakruara dhe është e dhimbshme. Po është dhe fatkeqe që këta njerëz bashkë të Shqipëria këtu e gjithë, e kanë lënë politikën e jashtme, e kanë lënë dërën e jashtme, në rënje të lirë dhe kanë vetëm një qëllim, si në Shqipëri edhe në Kosovë, që mjafton të jenë ata në pushtet, pa bëjnë çdo lloj negociate. Dhe ja ku dolën gjithë të marrveshjet, në dëm të UÇK-s, ata mund dalin pa fajshëm, po kjo është një njollë ndërkombëtare. Lajmet sot kanë thënë, presidenti i Kosovës është në hak. Ky është lajmi, se t'jeni të sigurt që pjesa e Evropës nuk e dinë as emrin. Pavarësisht dorëheqjes. Thonë që këta të Kosovës që e kanë më të tmerrshëm se serbët. Ky është lajmi i keq. Cili do të jetë fati i bisedimeve apo negociatave mes Prishtinës dhe Beogradit pas këtij zhvillimi? Tani që do ketë një bisedë serbët e kanë kuptuar. Dhe shehtë lidhur? Gjithçka është lidhur. Serbët janë e dinë që Kosovën e kanë humbur. Por duke qenë në këtë rast, Vučić që unë shesho, një takticien më i mirë se Rama dhe sa ata që e Kosova, një lojtar më i mirë, fatkesisht kundër nesh, triblon më mirë se ne, ka arritur që kur të bësh, kështë i pari diplomacist, negociata me dikë, bëje negociatën kur e tjetë në momentin më të vështirë.
para ta themi kështu pak popullorshe. Bëj pazar me dikë që është në borxhe, që është në hallë, që tash është i lirë. Dhe ngritja presionit ndërkombëtar ndaj Kosovës, ndaj liderëve të Kosovës, e pozicionon Kosovën në një pozicion të negocius më keq se Serbia. Ku duhet ishte Serbia, sepse Serbia është përgjegjës për mira e mira njerëz të vrarë, jo vetëm Kosovë, por në të gjithë Ballkanin. Serbia arriti të kujtonte luftën e dytë botërore, deportimin e hebrejve për Auschwitz, Treblinka, Majdani, ato kampet e sfarosjes, famkeqe. Këtë gjë e bëri Serbia dhe ky ishte një fjalim i Albrightit, i cili ishte hebre nga Hungaria me prartë, të cilët e hebrejt hungarez kanë qenë më të shumti që kanë shkuar në Auschwitz në dhomat e gazit. Dhe tha që kjo përngjan me deportimin 825.000 veta, imagjinoni, 2 javë deri në 3 javë. Të deportohen këto masiv është pastrimi madh etnik që i përngjan luftës dytë botërore, ku në luftën e dytë botërore ishin përfshirë miliona, kurse këtu ishin një popull, dy popull ballkanik. Një shumë një popull me do thotë iku gjithë popullsia. Dhe tani ne arritëm fatkesish sepse për të bërë një analizë korrekte duhet pranojmë që ky kom ku bën pjesë gjithë ne ka një defekt të tij. Lejojnë ndje më të keq të vetes ti bëjnë politikën e tij. Këta kanë një interes, të gjithë, duan të rrinë në pushtet. Ky është perceptimi im, që për të ndinjur në pushtet, kjo është historia e gjithë shqiptarëve. Ata të parët bëjnë çdo lloj negocimi për të siguruar karrikën e tyre. Mendoj që Kosova duhet të ishte në një pozicion shumë më të mirë. Fatkesisht kohët e fundit ka vetëm lajme të këqija për Kosovën. Po ashtu edhe për Shqipërinë gjithsam rastin e negociatave nuk do të ishim të fundit. Le të flasim për Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këtë moment. Joe Biden përgatitet të shpallet fitues, rezultati shumë i ngushtë, i zemruar Donald Trump kërkon kalimin në gjykatën e lartë dhe ndërprerjen e numërimit të votave. Alizoti, ishte e pritshme për ty? Po, kjo revansh le të themi i Bidenit? Nuk mund të bëj tani si zgjuar pas kësaj BTE, po unë kam kuptuar një gjë që BTE-ja është shumë polarizuar në Amerikë. Amerika ka qenë prej kohësh e polarizuar, pra e ndarë në kampe, po ka qenë atë e mbuluar me të plurin, fshehur me ato fjalët e ëmbla. Në këtë rast, me fitoren e Trumpit, që kur fitoi Trumpi, pala tjetër u mobilizua totalisht. Dhe nuk mendoja që do kishte një fitues, siç duket rasti, fitues absolut, por prapë gara shkon kokë në kokë, që ka parregullsi ka, por mendoj që kjo unë duke ardhur nga Shqipëria, nga një vend që ka shumë parregullsi dhe është rritur vetëm në parregullsi. Të duken minimale. Nuk e kuptoj dot dhe mendoj që kjo është një është ne mund të shprehim atë dëshirën se tifozdikun ton, por është një çështje që i përket amerikanëve, një popull kaq të madh. Demokracia në vetvete jeton nga kontradikta e madhe. Pra ku ka polarizim të madh, ka edhe brenda luftë mendimesh, luftë demokratike, por ata kanë arritur atë që ne po e vuajmë që është check and balance, ata i ruan institucionin. Kurse dëshira e liderit në Shqipëri është vetë institucion. Shumë interesante është që OSBE-ja kryesohet aktualisht nga Shqipëria dhe OSBE-ja jep gjykimin që nuk ka nuk ka parregullsi dhe janë akuzat kota. Shumë interesante. Po kjo është, edhe një herë këtë lloj institucioni ndërkombëtare ka pasur janë inefikase, sepse bota i përket fortëve. Kështu që unë nuk e di se kur shikoj dhe çdo kryeminist, çdo që ishte kryeminist, jo ky që është. Tash të marrë seriozisht bisedimet me Lavrovin dhe me këta bën sikur jep mend. Po këtu hahet, kupton? Këtu ne e pranojmë. Disa e pranojnë nga halli, disa e pranojnë se e duan, disa e pranojnë se nuk e duan, po ande nuk e ha njëri këtë gjë. Kështu që kjo është një po, është një është në këtë pozicion dhe do bëj rolin e tij normalisht. Pra kjo bën herë ja përshtypje që kjo është gjoja e gjithë, që kur vjen hapi dhe neve mendimi këtu më duket sikur bën gjoja, po. E kemi pak ndjesi inferioriteti alizoti këtu që të duket sikur bën gjoja. Unë hyti ka ta njerëz fatkesisht këtë gjë them hapur se ka ngelur një simptom e komunizmit dikur që ky është një popull që ndryçon fanare. Jo, demokracia në vetvete nga ata studiusit e saj jeton nga lajmi i keq, jo nga lajmi i mirë. Se lajmi i mirë ka vetëm diktaturë. Nëse unë mendoj patjetër që një popull i vogël, i varfër, me një histori të tillë, me një rezistencë të fortë, që kjo është vlerë e tij, është inferior ndaj popullëve të qytetëruar. Dhe inferioriteti e bën që ai të hiqet pak më modern ndonjëherë, sigurisht që ata e kemi të gjithë në paktë, po kryeministri ka çik më shumë. Kur takon ndonjë tuaj i qesh, kur takon e shqiptarë ta. Po ta shikosh re. Po të flasim me ndonjë shqiptar këtu në Shqipëri që bën e përqesh e përbuz, andaj kur takon tuaj po të qesh, bëhet djali mirë pra, se mendon si ata. Ky është i parë tipik i inferioritetit.
është kompleks. Të pyeta për presidentin e arshëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe më ktheve sërish tek Edi Rama. Jo, po këtu është halli jonë. Kjo është edhe ne vazhdojmë ta kemi kompleks atëherë. Jo, s'kemi kompleks, ne kemi hall. Unë kam hall, nuk është kompleks. Unë se nuk e shikoj në figurë të madhe, pra mund të kishim kompleks, do shikoj në mendim, do shikoj për shembull Helmut Schmidtin apo Konrad Adenauerin ose në figurë të madhe, po do ta kishim kompleks, është janë figura të mëdha të mendimit politik botëror. Po besoj këtë jo. Ky është hall. Mirë, që të mos e bëj bisedën me ty, pak minuta kemi në fakt, që të mos e bëj bisedën me ty siç e bëjmë me gjithë analistët apo të ftuarit e tjerë për zgjedhjen e Shteteve Bashkuara të Amerikës, duke i hyrë deri në detaj asaj çfarë po ndodh, dua të të pyes diçka tjetër, duke lidhur se e shoh që ke qejf ta lidhësh gjithmonë me realitetin shqiptar. Po kjo është jo. Si është mundur që në Shqipëri edhe për kraja ndaj kandidatit për shtëpinë e bardh lidhet me të majtën apo të djathtën? Kur e dim që të majtë Mirëfillt nuk kanë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ose të paktën koncepti të djathtës dhe të majtës nuk janë si ato që janë në Shqipëri apo në Ballkan. Jo, në Shqipëri u mendoj që kjo është e majta ka lënë disa veti tek shqiptarët, pra stalinizmin shqiptar, që një pjesë e madhe të njerëzve kanë përshtypjen nuk e kuptojnë që janë majtë, por i ka lënë. I ka lënë vetë ata që mendojnë që janë të djathtë. Sepse të gjithë kanë jetuar në sistem që ishte totalitar. Pra, socializmi i shqiptarëve që mundohen shkëmbejnë është i pari majtë, pra përthyrim në shkencë politike. Pra, të gjithë shqiptarët, në këtë vështrimin tim, kanë të pare të fuqishme të majta, që vjen nga koha e gjatë, ata që kanë jetuar. Por edhe fëmijët e tyre, sepse njeriu i fëmijës vetë jep kulturën e tij. Jep sjelljen e tij, e cila ndonjëherë është e vetëdijshme, por shumë herë është e pavetëdijshme. Dhe kanë të pare të fuqishme të majta. Në botë ka, pra, ka rryma të fuqishme që në Europë sidomos, edhe në Amerikë, që është përplasje mendimesh. Po, në Amerikë, edhe në Europë, e majta, socialdemokratë moderne, po të ndonë më shumë në një majtë, ekstreme, është fjale madhe, po të majtizohet totalisht me filozofinë e Marx dhe tjerve. E që vë doktor Berishën në brëmë që edhe në këtë rrasë edhe për zjedhë në Amerikë për mundi George Soros? Po, Soros i egziston, nuk është nuk egziston. Ja, flasë në rrasën e Bidenet. Në akuzat për manipulim, pra ato 130.000 vota që u diskutuan ai. Po, nuk komentoj zot, se komentoj të zotin Berisha se kam përshtymin që jo fenomenin Soros. Mirë. Po, kam përshtymin që është nga njerëzit që mund të themi se duan, po që politikën e ia aq mirë dhe informacionin e ka aq të madh, sa që ato gjëra që thot mund të qëndrojnë. Por unë them një gjë që me të vërtet Europa dhe Perëndimi, po citoj një filozof italian, Veneziano, thot komunizmi ose e majta dështojnë lindje. Fillojnë lindje, dështojnë lindje. Mund të ketë sukses në Perëndim. Ka pasur një lëvizje me që më futën këtë mendim, do më japësh pak kohë ta sqaroj, të shkollës Frankfurtit. Shkolla e Frankfurtit ka qenë shkollë filozofike e mendimtarëve të majt, marksist, neomarksist. Adorno, Horkheimer, Habermas, që bën thyre të madhe, ata kishin një tezë brenda vetes, ta bëjmë marksizmin njerëzor, sepse ai që po ndodh në Rusi, në Kinë nuk është njerëzor, është kriminal, është djallëzor, është diktaturë totalitare. Ta kthejmë në konceptin social-demokrat. Dhe kjo rrymë ka filluar të ringrihet, për shembull, tash shikosh shkolla e busteve në Londër, heqja e busteve edhe në Amerikë, janë tipa janë televizje. Fillon gjithmonë nga simbolika. Jo, fillon nga simbolika, sepse e majta në vetvete si teori e ka me figurat e mëdha, për shembull, me Lincolni dhe Jeffersoni nuk ka. Por që në pot ka përplasje mendimesh të forta politike në mjet të majtës dhe djasën politik. Në Shqipëri, pastaj, shumë mendoj që në Shqipëri, qëllimi kryesor politik është interesi. Pra janë të gjithë, kjo është bazik. Këtu i vëmë pikën. Faleminderit të Tomo Realizotin, faleminderit që ishë në studio, faleminderit për bisedën. Isha me Tomo Realizotin në këto bised, këtu në ABC News.